Prej më shumë se 3 dekadash, mësues Zaim Thaçi ecën çdo ditë në këmbë nga qyteti i Kuksit në fshatin Gjinaj të Hasit, për rreth 20 km vajtje-ardhje, për të dhënë mësim në shkollën nënvjeçare Sinan Gjini. Në ditë me diell, shi, por edhe kur dëbora arrin deri në gjuhë, sërish mësues Zaimi nuk ka munguar për t'u dhënë mësim nxënësve të tij. Ai mbërrin gjithmonë në kohë para nxënësve dhe kur zilja e shkollës tingëllon, ai është aty për të nisur orën e mësimit. Mësues Zaimi tregon që niset herët nga shtëpia rreth orës 6 si të përshkon çdo ditë rrugën në këmbë pasi nuk kanë transport. Ai shton që nuk mund ta përballojnë udhëtimin me makinë private për shkak të kostos. Nga Kuksi dhe deri në Gjini do të shkonash 10 km. Me të drejtën, udhëtimi në shumicën e rasteve bëhet në këmbë, sepse mjet transporti nuk kemi, jemi 4 veta që udhëtojmë, nuk kemi vetëm unë vetëm. Udhëtojmë privatisht, nëherë për shumicën e bëjmë këmbë. Se privatisht me të drejtën për ashtë si kostas, atë edhe në këmbë nisë nëherë nga ora 6 e gjysë, mas mu mundu fërtë dhe bëjmë në ratë që... Zaimi thot se profesionin e mësuesit e ka bërë me shumë dashuri për rreth 38 vite dhe se nuk do ta ndëronte atë apo të ishte dorë nga kjo punë. Unë këtu në mësues në përgjithësi, domthonë si 38 vite mësues që punoj. Në Gjinej bën 17 vite për 18 që punoj. Profesioni mësuesit është një nga profesionet më të vlerësuara dhe të respektuara në mbar botën, shpeshherë edhe sakrifikues. Edhe pse jemi në 2020-ën, ka sërish mësues si Zaimi që i duhet të ecin me dhjetra kilometra në këmbë për të dhënë mësim, ku i duhet të kthehen shpeshherë të lodhur e me këpuzët e zhytura në balë.